Juni. Ha. Ka ardhur ai momenti që ti ke shumë qejf. Po. Domethënë ti je aktor. Do bëj këtë pra? Një shkallë më lart. Do bëj këtë për çka ka kjo? Narrator. Narrator, yes, yes. Por ne kemi zgjedh një histori filmi, një film shumë i njohur për gjithë publikun. Po. Shlulkuqe mbi mure. Kësulkuqe mbi mure? Po. Dhe kemi surprizë vogël për ti. Po. Narratori nuk do t'jesh më ti, por është një tjetër. Visjan Ukcenaj, narratori i filmit. Kjo është film tjetër, plak. Jo, jo. Habibi, në mu t'i... E kam unë. Visjan është t'jesht entuziast për pozicioneri. Po mi më burë. Urdar, më folë, Julian. Ma hoqit njerë. Kjo u bë dyta herë, me tretën herë do iki veç. Jo, jo, mos u mërzit sepse nuk lëm pa rol. Ne të duam, ne të kemi shpirt. Ke një rol në film. Po, qa. Ne të kemi drejt. Atje, ki parasysh. Faleminderit profesor. Po profesor, më tregoni çka se duhet të di. Narratori i ri i jep narratorit vjetër 1 milion lek. Oh, sa bukur po. I ri të vjetrit. Ah, po un jam shumë i vjetër. Ikë burik. Narrator nga puka. Po un çat bëj apo ti qun tash? Dil se ke detyra më djalë. Të nderuar zonja dhe zotrin, mirë se erdhi jashtë. Dil jashtë. Të nderuar zonja dhe zotrin, mirë se rrini. Siç e keni vënë re, ne tashmë sjellim legjenda të ndryshme të historisë së Shqipërisë dhe kësaj radhe do sjellim një legjendë të veçantë. Ajo legjend ka të bëj mbi lulkuqet mbi mure, por ne i kemi lul vjollcat mbi mure. Dhe pa humbur kohë do të filloj me historinë e dhimbshme të hetimores. Ata të rinj, syrën, buzërën, fytyrën, nxënësit e hetimores, janë përdorur nga pushteti për të fshirë parullat gjatë natës. Ata janë pa gjumë, pa buk, pa ujë, pa Facebook, pa Instagram, pa një Snapchat për të nxjerë surratin e shëmtuar. Ata janë të lodhur, të vrarë, ata janë të pangrën, të syrgjinosur, të trishtuar, kokra e lotit u varet mbi sy. Ata vuajnë për ditë, uzurpimin e qeverisës së poshtër. Fashiste! Por ata kanë shpresë, mbajnë shpresë tek njerëz si ky që sapo erdhi si një fishkëllim. Mbajnë shpresë tek ta njerëz. Ata mbajnë shpresë se një ditë do bëhet më mirë. Një ditë do shkëlqej. Dhe pas gjithë këtyre nxënësve nga jetimoria, vjen dhe një nxënëse e veçantë nga Kosova, Madame Fiola Morina. Futet me pompozitetin e saj të vuajtjes. Fjalla Morina ishte më e vuajtura nga gjithë, e si që shikoni ishte pa roba fare, sepse ja kishin ngrisur fashistët e poshtër, mizeret e poshtër. Fjalla vuante më shumë nga gjithë dhe ata e respektonin, e linin të ulej, ajo u ullë. Por, diçka i mundon të në këta në zënës, më shumë se buka që u kishë mbushur me boshllëk stomakën e tyre. Pastaj, vjen ai, i plot fuqishmi, ai që i mposhte, ai që i mbyste, ai që i linte pa grën, pa pir, pa ujë, pa gjumë. Vjen profesori i egër, Albano Bogdanović. Vetëm gocën nga Kosova e godet ëmbël. Më ëmbël. Akoma dhe më ëmbël. Vazhdon të godis. Më përqeka këmë zënësjare. Po qa keni? Kjera po hongërë burë. He? Jemi pa ngrënë, profesor. Pse më ngrët më da presorin? Ku që ka vëllon pa hongërë juve? Jo, thjesht për në hash zimi me djetë. Ha? Që ta shush galon pa angrë, vatë? Unë ju lej 800 lek në ditë, hani! Ju dhe 800 lek për 10 veta, pjotës, na 80 lek për kohë. Ha, më?
Kosova! Ka ardhë Kosova bukur! Shive si jo Kosova aty! Me himne me flamur! Jo ti kështu dratë pa pavarësi! Profesori, pa humbur asnjë sekond i rreshton nxënësit e tij. Mu qoni qik në kom shpet mu rreshtoni, shpet! Ata me zërë ngrien, se janë pangrën. Stop, stop, stop. O profesor, mos tuj stop sa qove mu zëmblej tu. Një sekund, se pas kemi dy me himne dhe me flamur. Përshëndetje, kaloni pak teju me këtë kosovaren tjetër njande nga fundi, aty në fund të unë. Profesori gjen një vënd dhe madamës në Kosova. Ti, edhe ti, Morina, aty në fund. Hajde. Ju tjerët ngroni. Hajde qeri, profesor. Hajde, hajde, hajde. Këtu, këtu. Mos i prek, këto i komun. Zë këto që zbojnë, zë këto që zbojnë. O profesor, zë këto që zbojnë. Zë këto që zbojnë. Profesori, një komunist i thekur mban dy më të mirat për vete. Si që tha profesori. Po, mas i marrë mësimin, si që jemi t'ikim të hamnaj tri leqe, mas mësimin në profesorin. Ka profesori tri leqe në shpje, kam fut në bikaj vatsh. Profesor. Urdhro. Do vizhe ti, nuk ka 4 leqe. Nuk ka 4 leqe, deda. 3 leqe e poshtë ka. 3 leqe, 2 leqe, 1 leqe. Nese, nese. Nuk po bëj gjërë. Nuk po bëj gjërë. Tashi. Jeni përgatit? Jo. Ti e përgatit? Jo. Val, kush nuk është përgatit më shumë? Ti apo ti? Kush nuk është përgatit më shumë? Unë. Ti nuk e përgatit më shumë? Pse e le këtë mos të përgatitën më shumë se ty? Po smerdhit... Ti dhe ti, hajdeni këtu. Hajdeni këtu. Profesori më, i merë dy më pak të përgatiturit. Bëni pak më këshu. Edhe i rështon për balë ti, po. Duke uzurpuar gjithashtu dhe në mëmën Kosovë. Po. Erdi babi, shpejt e shpejt, më su mërzisni. Të rikëthemi qikte lullkushet mbi rëmu. Lë lullqeku jë mbi rëmu. O, oh, lë fët qëmë pra, sorry, profe. Pse, je ke jë që jeti? Ta jë fët jë me një këtë dhe sa në jë në sheshe. Një gjokë të shqipë, sorry. Një rënaqë. O, prezozën. Atër. Ti, jepi. Qa t'i japë, profesor, s'kam që... Jema jo, jepi. Ata nuk e kuptuan, por a i kishte për fjallën jepi një pëllën goditëse. Shpjegoja pra, homër pra, shpjegoja, jepi. Godet një herë. Qa është ajo, ma? Êshtë një shpull, profesor. Bjeri mirë. Profesori nuk ishte i knaqur dhe Juli godet sërisht. Bjeri mirë. Profesori, akoma së është i knaqur. Mirë, rash. A shua? Bjeri ti, 4.000 të mira. 4.000 cop. Erblini bëhet gati, heq dylbit e ti me numër 75-a, merë një trombë dhe i vërsullet... Merë po dhe pagus po e fyrë, jo, po merë. Jo. E lë kitarën dhe i vërsullet fuqishëm Julit për t'a goditur me shpëllëm. Po që a bëni se... Mërzitët shumë. Nga zhjut kalamar nga gjumë, më falë, më u trondite, më ngërtë mortja. Ajë fotorjesht të shimë. Hajde fundoresht. Ka edhe 400. Hajde fundoresht. Hajde fundoresht aty. Më drejtoj çik në profesor. Ka një lofa keqe ta drejtoj deda, drejta çik në. Me pak profesor. Fundoresht, fundoresht. Futu se kemi punë. Futu se kemi. Deda. Mzën si deda pa dashje e ra mbi balkonin e fjollës. I sjarë e vetë të për pronat e mija. Gjithmonë kam dashti makinë me airbag. Gjo ma... Kur mërzitesh, mos qaj më të jastiku presorit. Se du jastiku në të larë për në darkë të freskët, në regu? Mra shumë o presor. Ma ngërë të mordja presorin. Ta dishti sa mbinë mua që ka marë 4 jastiqe, një gjokë të dëshim. Profesori merë masa, merë situatën dorë dhe i uzurpon studentët e ti. Po, futur jesht, atere. Shpet e shpet! Të bëjmë gjithë gjërat e bukra që ky film ka. Ti, hajde këtu se nuk qo do të ashtar, këtu me mua. Hajde, s'kam ku më shtetem. Atere. Gjo, gati? 3, 4. Fiske ciato, i nove sulina, e ragazzi di memoria. Tre. Giovinetta, giovinetta,
papritur dëgjot një zëj çuditshëm. Fiske saste, come squilte. Oloni! E ragazzi, moi primo vera. Ella! Po pastroja qik halen me falje. Ishte Loni që po pastron të nevojtoren, futet brenda. Dhe vazhdojmë, profesori i nervozuar kthehet sërisht. Dëgjo profesorin. Kur të këndosh, është teksti fisketsja ato anome skuiza që nësi ka. Jebi një tistë leqë, fisketsja ato. Se ka pagu biletë njëzit, që ti shumë gjenë rastu pa. Shkullore! Ej, Loni! E, foli! O, Loni! Mirë në bezdis, po në bezdis kur këndojmë ne, jo kotë! Rafale. Kur fillojmë ne këndoti. Rafale. Që Loni... të cemun o Loni, që dali bukur. Rafale. Gati, hajë. Loni a futi fëndës, kotë? 4. Fiske sato, i nome skoja. Edhe ti, edhe ti. Sa ragazzi di bella. Profesori në vëzdojë. Gjopë në zato. Gjopë në zato. Stop. Primavera. Profesori godetër ashpër Julin. E godet dhe ma ashpër. Spushon së goditër dhe i sa ta qepi gojen. Të dhe mi kjo, ha? Atere, kalojmë dhe këngë e radhës. Mos shif për shustanit. E, ti, Kosova. Kosova ti tjetë, hajde këtu se shushon do t'larë. Ti si e Kosova e Shkodra. Ti dhe ti, hajde këtu. Hajde këtu. Më ngërtë mota personi, ku ke qëndi që u gjithë oko? Pa, tjetë është dhe amë një tri leqe që pa, pasaj. Një tri leqe dhe një bërek me proshut. Profesor, ma bërë me qëtë me të bote. A, do nga shofësh njërë, do nga filmosh. Tashi. Gati? Urdhro. Qa të bëjmë? Do bëjmë korin e famshëm ti, do bësh atmosferën. Mirë. Pa frym, pa folur, pa zje. Ndregu, bëqik. A të do bësh gjithë korës. A tere, ju tjeret gati me presorin? Po. Qa? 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 Wajahata. Profesori afro dedës. Dhe godet ashpër. Gati. Deda si një krynet vazhdon bëjt një të një. Gati. Qaza. Se gjemur. Hap dhe shalën si ku përpjel. Gati. Qunat, qunat. Testosteroni e vitre. Një, që qeshti? Që qeshti? Që pava në presorin. Tre leqet, madhe. Qunat, një, dy, tre. Dupqa, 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 dupqa. Goca, thuje më me zërë. Thuje më me zërë. Pasaj, pasaj. Thuje më me zërë. Thuje, thuje më me zërë. A pritë në vale, fërë të zërë. Qeshti, stop! Stop, Odeda, qa po bëmë? Po dhe me zë, po nuk është ashtumë, nuk është ashtë se më ngre shpirtin se na fliqe para miqve nga Kosova! Deda papritur i vë veremin Albanos dhe Albano merë një vrun nga lajtë. Ma vure veremin papritur e dhe gjonë dhe naratorje, mori vesh. Të filloj me njerë o narator në i balal. Gati. Edhe njerë profesori e merë situatën në ndonë. Bum, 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 Bësësh, bësësh, dujem më me zë, dujem më me zë, bësësh, bësësh, dujem më me zë, dujem më me zë, bësësh, bësësh, stop, stop, profesori acarohet në mënyrë katastrofike, rrath në publiku krej zëdora, dhe nervozohet gjithashtu me Lonin që nuk e bën si thot profesori. Qepsi. Mos bërko si ku të vete, nuk të vete, ja shipe. Ku që shesh një zi që s'ka vesh këtu? Këno pak ti, leqi se ti e bën një redi, eret. Këno e pak ti, bësë, bësë. Thujem a me zë, thujem a me zë. Do këndojmë të aman pas taj në presori, do vëjmë në karaoke të këndojmë të aman. Regu, këndo që këti? Thujem a me zë, thujem a me zë. E thua me zë për s'ke zë fare, gjo. Ju ishit gup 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 qap. Ure, ku shë e bënda atë? Këndo, këndo që i këti? Hajde këtu ti, qëtësi! Ku shë e bënda atë sotar që? Hajde këtu ti. Hajde këtu. Hajde ti para. Ma këndo qik. Thuje më me zë, thuje më me zë. Bësë.
Loni në një moment duhet filloj të këndoj. Thoje me me zë, thoje me me zë. Bzët! Bzët! Thoje me me zë, thoje me me zë. Qeci, qeci, qeci. Qa shë katastrofë, moje? Po qa shë kjo skandal në kontanë, moje? Po si more dije këtë variantë të bukur dhe sa i tregojmë për para, moje? Kush me pjedja, moje? Profesori entuziasmohet nga gjetja e ti. Kapën i përdore! Kapën i përdore! I bën të kapën për tërë si lule borë. E kapa, e kapa! Ta si, me mua! E majt në vend! E djast në vend! E majt në vend! E djast në vend! Po patët mundësi të gjithë së bashku. 3, 4! Thuje me me zë! Thuje me me zë! Bëzët! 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 Haj! Thuje me me zë! Thuje me me zë! Bëzët! Yeah! Bëzët! Thoje me me zë, thoje me me zë. Loni entuziasmohet nga sharmi njërës prej këngëtareve. Profesori qesh me Loni. Një duat trokitet jashtë zakonshme për Fjolla Morina. Zoja dhe zotëri, Fjolla Morina e ardhur nga Prishtina. Edi, i kemi përgatitur një dhurat. As sa bukur. Surprizë dhe për ne këtu në regji. Profesori kërkon dhuratën e Fjollës, ndërkohë që ne mbështesim me një këmbë atrokitje. Atë Fjolla. Hapet goja. E hemi për bis. Dhe trileqja e ka një trileqje. Thank you. Na dhe një, dhysh apartamenti për një lokale pak, Saro. Na, kjo, zbë.